Sondën në mesnatë skadona fati për dorëzimin e listave të kandidatëve për deputet për zgjedhjet e 18 qershorit. Lëvizja Socialiste për Integrim e mbylli listën gjatë pasdites, teksa kreu i saj Ilir Meta tha se e ardhmja u takon të rinjve, ndaj ata zënë një vend të rëndësishëm. Por Meta paralajmëroi edhe rikthimin një ditë në LSI. Në tërsi, kjo listë për qafën e Tiranës respekton plotësisht barazinë gjinore, 18 me 18, dhe Lëria ka prioritet pasi 19 kandidatët janë televizijës rinore për integrim nga 36 në total. Dhe jam i bindur se ditën kur unë do të kthehem të rimarë dokumentin e lëvizjes socialiste për integrim, pasi të përfundoj mandatin si president, të rinë do t'jenë jo vetëm në krye të LSI-së. Ndërsa Partia Socialiste vendos për emrat në mbledhjen e kryesisë sot në mbrëmje, nënkryetarja e kuvendit Valentina Leska, e cila prej 15 vitesh është deputete, ka deklaruar se nuk do të rikandidoj. Unë ka vendosur që të mos kandidoj për zgjedhjet e ardhshme, për shkak se mendoj që edhe besoj fort që mbas 15 vjetësh kontribut në politikë, njeriu duhet të mësoj që të thotë jo, njeriu duhet të mësoj që t'i hapi rrugën, të rinjve dhe të reja do të shiroja që unë të zvëndsojësha nga një ere dhe pa dyshim që kam pasur privilegjin dhe kënaqësin që t'jem përfaqësuese e Partisë Socialiste në Parlamentin Shqiptar, që është forca tërheqëse, lëvizëse, progresiste dhe ky është një privilegj për mua. Të parët që kanë dorëzuar listat e kandidatëve janë dy parti të reja, Sfida e Gjergj Bojaxhiut dhe Libra e Bembleshit. Dokumentat u pranuan, siç e shikoni, dhe ne jemi shumë krenar që jemi partia e parë që jemi regjistruar në këto zgjedhje, pasi kandidatët tanë nuk do dalin si pasojë pazarve të kryetarëve të partive, po dolën si pjesë e një procesi konsultimesh dhe votimesh nga anëtarët e sfidës. Libra sot sjell në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve listën e kandidatëve që do ta përfaqësojnë në zgjedhjet e 2017-s. Jemi 164 kandidat për deputet, të shpërndarë në të gjitha qarqit e Shqipërisë, sipas kërkesave të kodit zgjedhor. Përfaqësuesit e Libras në zgjedhjet do të jenë qytetarë të Shqipërisë, qytetarë normal të zakonshëm, siç e kemi premtuar. Për herë të parë që prevendosje së pluralizmit, në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve nuk do të dorëzoj listën e kandidatëve për deputet Partia Demokratike dhe aleatët e saj, të cilët janë gujuar në çadrën e protestës para kryeministrisë prej 71 ditësh.